Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Unë jam Dafina Hysa, do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20. Do të ndalemi si çdo ditë tjetër tek zhvillimet kryesore, por në fakt jo thjesht duke i përcjellë se çfarë ka ndodhur, por duke analizuar në detaje me të ftuarit tanë në studio. Në nisje do të përcjellim zhvillimet më të fundit të që kanë ardhur nga seanca kuvendore, seanca e kësaj të entjes, siç pritej në fakt me tensione dhe debate të shumta mes deputetëve të majorancës dhe opozitës. Debatet kanë nisur për shkak të vendimit të një ditë më parë të gjykatës administrative për shfuqizimin e përjashtimit nga kuvendi të deputetëve të opozitës. Këta të fundit akuzuan kryetaren e kuvendit Spiro Palli se ka shkelur ligjin dhe kushtetutën për përjashtimin e tyre. Ata i kërkuan Spiro Pallit, por edhe kryetares së sekretariatit të etikës Bushkës të japin dorëheqjen. Por përgjigja erdhi nga ministri Balla, sipas të cilit vendimi i gjykatës administrative nuk e cilësoi të paligjshëm përjashtimin e deputetëve, por vetëm kërkoi mas më të lehtë ndaj tyre, vendosi mas më të lehtë ndaj tyre. Nga ana tjetër, deputeti i Partisë Demokratike Noka u shpreh se opozita është në kuvend për betejën e mbrojtjes së buxhetit për qytetarët dhe jo për diskutime me majorancën. Kujtojmë që këto ditë po diskutohet edhe buxheti e paketa fiskale që do ta shoqërojë atë për vitin 2025. Ndërkohë nga ana tjetër, deputeti demokrat Dashnor Sula, i veshur si i burgosur dhe me pranga në duar, kritikoi po ashtu vendimin që u mor për përjashtimin e deputetëve të opozitës nga kuvendi nga 40 deri në 60 ditë. Por gjykata administrative e rrëzoi kuvendin duke anulluar masat ndëshkimore nga 10 ditë deri në 2 muaj për 24 demokratët të cilët i vun flakën karrigeve të tyre dhe u përplasën me gardën si brenda ashtu edhe jashtë dyerve të seancës plenare gjatë muajit që lam pas. Mirë, do të ndalemi edhe në zhvillime të tjera, zhvillime sigurisht kuvendi vijon, ne do të përcjellim në momente të ndryshme edhe ecurinë e seancës kuvendore të ditës së sotme, por do të ndalemi tek zhvillimet kryesore që lidhen me gjykatën dhe prokurorinë e posaçme. Është zbuluar një skem mashtrimi, një 48 vjeçar hiqej si prokurori Spakut në kadastrën e Beratit. Këtë dhe zhvillime të tjera do t'i diskutojmë me të ftuarit. Kam kënaqësinë të kem në studio avokatin Alban Duraj, mirëseerdhët. Faleminderit, mirëseu gjitha. Në lidhje të drejtë për drejtë do të kemi edhe avokatin Ermal Hamataj. Përshëndetje zoti Hamataj, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju. Besoj, jeni informuar, bëhet fjalë për një 48 vjeçar i cili është arrestuar në Berat pasi hiqej se ishte në rolin e një prokurori të posaçëm dhe premtonte të ndërhynte në zgjidhjen e çështjeve kundrejt parave. Si e shihni ju? Në fakt, atëre kjo është ne kemi përcjell edhe herë të tjera, por në rastin konkret një prokurori SPAK i pretenduar i tillë duket është rasti i parë. Është për të vlerësuar dhe për të falenderuar zotria që ka bërë të skem, sepse tregon korrupsionin e madh që ka përfshirë administratën publike në nivel qendror dhe në nivel vendor, që do thotë edhe pse SPAK-u po thua se çdo ditë po arreston drejtora, po arreston ministra, po arreston zyrtarët në nivelit të lartë dhe ende zyrtarët të cilët vazhdojnë të jenë në punë, vazhdojnë edhe të shkelin ligjin, vazhdojnë që të marrin para dhe vazhdojnë që mos të bëjnë detyrën për cilën ata i shërbejnë qytetarëve, që do thotë për ata cilët janë në administratë, por edhe për të zgjedhur të nivelit lokal. Kështu që në këtë kuptim, mendoj që SPAK-u duhet ta lehtësoj zotrinë, sepse nuk e di çfarë akuze mund t'i ngrejnë, sepse ne kemi zyrtarët të cilët kanë shkelur ligje dhe kanë dhënë para për të mbyllur, le të themi, ato çfarë kanë bërë. Që do të thotë, korrupsionin që kanë bërë, edhe i kanë dhënë para. Kështu që në këtë kuptim, mendoj që ky është një lajm i mirë dhe sa më shumë mashtrues të tillë në mënyrë që të identifikojmë zyrtarët e korruptuar dhe zyrtarët duhet të jenë përpara drejtësisë dhe jo këta qytetarë të cilët e kanë sajuar të lojë. Hamataj, çështja e pronave në fakt në Shqipëri e pazgjidhur prej më se 3 dekadash, shpesh ka shkaktuar edhe konflikte deri në humbje jete, madje edhe mes familjarëve të afërt si pasojë përplasjeve për pronësinë. Ndërkohë, jeni hasur, keni ndeshur raste përpjekje, er pas here edhe ju avokatëve, një pjesë tuaj, jo të gjithëve, ju etiketojnë se luani rolin e sekserit në çështje të tilla kur kërkojnë të marrin pronën një apo pala tjetër.
kjo pjesa e pronave ka lidhje me këtë CPAK-un apo është pyetje tjetër? Mund ta ndani dhe mund ta bashkoni si të doni në përgjigjen tuaj, jeni i lirë. Nëse ka një proces ose një situatë që nuk përfundon kurrë në dyert e gjyqësorit, është pikërisht çështja e pronave. Dhe nuk ka rëndësi a bëhet fjalë për 1000 metër katror apo për 100 metër katror. Është e njëjta situatë që do rish aty nja 2 vite në shkallë parë dhe nja 4-5 tjera në apel, e dash Zoti pas nja 8-9 vitesh mund të gëzosh atë çka po pretendon përmes gjyqësorit. Por nuk është problemi se po dëgjoja pak Albanin dhe nuk ma lejohet ta komentoja pak atë pjesën e gjasme prokurorit CPAK-ut. Po, pa diskutim, mund të ndaleni, me të nisëm sepse ky ishte zhvillimi që na riktheu edhe konfliktet e pronave në vëmendje. Në fakt, personi që e ka bërë këtë, Albani po thoshte që s'ka vepër penale, po ka vepër penale, janë marrja tagrave të një profesioni që nuk e ke, ka mashtrim e tjera me radhë. Por, jo, unë e thash në kontekstin që është për të falënderuar dhe këta persona po bëjnë detyrën, le të themi detyrën që duhet bëj organi akuzës. Kështu që në këtë kuptim kemi parë edhe raste të tjera, siç i marrin para në emër të krye bashkiakve apo të deputetëve të zgjedhur. Ishte shumë ironi në përgjigjen e kolegut tuaj Hamataj. Ne kemi domethënë edhe njerëz të tillë të cilët po e ndihmojnë publikun, por edhe organin e akuzës. Në këtë nuk e ndihmojnë publikun Alif Matrak si punë timu. Ka ardhur keq në rastin konkret është fakti se ky Alif Matraku ka lozur me aureolën që është krijuar kashi SPAK-ut. Pra e kupton ti Albani që sa po dalim nga Tirana, më aftohet përmendesh emrin SPAK dhe është bërë si ai Gogoli që vinë në gjuhë fëmijë, mos qaj se do vi Gogoli. Dhe tani më aftohet që çdo Alif Matrak të shkojë në rrethet të tjera dhe të prezantohet sikur prokuror është shumore, por sikur të prezantohet edhe sikur të jetë një ftuës i SPAK-ut. Domethënë do i hapen dyert kështu sepse është aureola që është krijuar këtij institucioni. Por në fakt është fantazi e shprehur kjo. Por nga ana tjetër kam përshtypjen se SPAK duhet krijojë një kënd me fotot e prokurorëve që të paktën të ndihmojë edhe këto institucionet e tjera që mos bien pre e këtyre prokurorëve të rrem. Por Dafina, nuk ka nevojë për Alif Matrak të tillë për ta parë se ne kemi sistemin të korruptuar ose jo, të aftë apo pa aftë. Është një situatë tashmë që dihet gjithandej, institucionet tona nuk funksionojnë, korrupsion administrat ka sa duash, dhe aq më tepër nëse do dalë dikush të lozi me petkun e SPAK-ut, unë habitem se si nuk e pas ka realizuar, sepse duhet pyetur pak më mirë te prokuroria ose te gjykata e Beratit e ka arritur qëllimin ky personi apo jo. Do të ndjekim një material edhe për kurorësinë e televizikuesve në lidhje me prokurorin e pretenduar të shtirur si i SPAK-ut edhe për përpjekjen që ka bërë për të ndërhyrë në kadastrin e Beratit. E ndjekim. Një 48 vjeçar ka rënë në prangat e policisë së Beratit pasi është paraqitur në kadastrën e Beratit dhe skrapari duke u hequr si prokurori SPAK-ut, me qëllim marrjen e akteve origjinale të dosjeve që prokuroria e Beratit kishte në hetim. Nga veprimet e timore dyshohet se Alban Muço ka përfituar shumë parash nga disa qytetarë, duke mashtruar se ishte prokuror në SPAK dhe do të ndërhyjnte përzgjedhjen e çështjeve të tyre. Gjithashtu ky shtetës është prezantuar me të njëjtën detyrë pranë SHK Berat dhe skrapar. Dhe ka kërkuar dosje specifike të çështjeve që ishin në hetim nga prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Berat. 48 vjeçari është dënuar më parë për veprat penale, përvetësimin e titullit apo detyrës shtetërore dhe mashtrimi. Ndërkohë po hetohet qëllimi i kërkimit të këtij dokumentacioni, në mënyrë që të bëhet dokumentimi i plotë i rastit. Hetimet po kryhen nga prokuroria e Beratit. Mirë, ndoqëm edhe materialin, pra jemi në kushtet kur ka marrë shumë aparash, por ende e pazbuluar nëse ka arritur të ndërhyjë vërtet edhe qytetarë që me të drejtë apo pa të drejtë të kenë përfituar në këtë mënyrë. Atëre, nga kronika kuptuam një informacion më të detajuar, që do të thotë zotria pas ka marrë edhe dosje në organin e akuzës. Pra, këtu është diçka serioze, pra nëse ne në pjesën e parë analizuam me aq informacion sa kishim, që ky i kishte marrë thjesht zyrtarëve të ASHK-s, i kishte marrë disa para për të mbyllur disa çështje, atëre me këtë material ne kuptuam që ky pas ka hyrë edhe në organin e akuzës. Që do thotë, tu bëhet gjëja më serioze, që këta prokurorë të cilët punojnë pranë prokurorisë së Beratit, tregojnë që nga të paftë, përveç se nuk janë aty për të zbuluar ngjarje apo raste të tilla, ku qytetar apo sekser vërtiten pranë
organeve të tilla, që do të thotë, nëse ne si avokat paguemi për një punë të tillë, që do të thotë për një aplikim, për një ankesë, për një kërkesë, dhe nuk zgjidhim punë, sepse jemi avokatë të cilët respektojmë ligjin, atëherë na dalin disa persona të tjerë, të cilët mashtrojnë qytetarët për gjëra të cilat as nuk janë të licencuar që të kryejnë një veprimtari juridike. Pra këtu është diçka më serioze dhe mendoj që tu tani futet në lojë edhe SPAK-u, që do të thotë duhet të jetoj SPAK-u, prokurorinë e Beratit dhe ASHK-n Berat lidhur me këtë ngjarje. Qartë. Në fakt rezulton Muço i dënuar edhe më herët për një skem të ngjashme mashtrimi. Nuk është hera e parë që zbulohet rasti i tillë apo përpjekja e tillë përpjekja e tij për të ndërhyrë. Çfarë rrezikon Hamataj? Pra, dy vepra janë, ka marrë atributet pra, sa rrezikon, gjithmonë nëse e përkthejmë me një kërkesë që mund të vijë nga prokuroria për ta ndryshkuar e më pas cilat janë kufiri minimal dhe maksimal që mund vendos gjykata? Ka marrë atributet e një profesioni që nuk i ka, që është vepër penale, por që nuk është parashikon në një marrë shumë lartë dënimi, ka bërë edhe pjesën e mashtrimit. Pastaj në pjesën e mashtrimit duhet ndalemi sepse margjet apo dënimi për mashtrimin varet pak edhe varësisht të dëmit të ardhur. Pra sa më i madh tjetër dëmi, aq më e madhe është margji sepse ka qenë mashtrimi me vlera të larta e tjera me radhë. Por në kushte normale besoj që duke hequr ande, duke shtuar këtej, të paktën pas nga 2-3 viteve dhe mund ta shikoj prapë dritën e diellit ai, nëse nuk ka marrë pasaj edhe dokumenta të rëndësishme veçantë, sepse aktet nga prokuroria ose edhe nga kadastra janë sa dokumenta që kanë edhe ato një vepër tjetër penale që klasifikohen nëse ti nxjerr nga institucioni në mënyrë të paautorizuar. Por nuk besoj. Ja mund ketë përgjegjësi edhe për ekipin, për punonjësit, specialistët e zyrës. Në qoftë se unë të pak të flasë për prokurorinë e Beratit, në qoftë se dhe prokuroria e Beratit, pas ka marrë perupia uratën... I ka dhënë informacion. U vete një person, pa një belgj, pa një identifikim, pa një shkres, dhe ata i pas ka dhënë dosje, pikat u bjeli atyre me gjithë dosje. E u dhënë se kjo është skandal i madh. Se e personi mund shkojnë marri dosje dhe ta zgjësoj dosje të një personi tjetër i cili është në jetëpim ose është në gjykim, e kupton? Se sa serioze bëhet situata. Se dakor, te kadastra janë ca punojnë që punojnë atje, po mjafton të përmendesh vetëm emrin SPAK, edhe ata të japin edhe rrobat e trupit. Pra këtu po bini në tjetër linjë me kolegun tuaj në studio. Por që ndodhi kjo brenda prokurorisë, që t'japësh dosje një personi që thotë unë jam Mesia, atëherë pikat u bjerë, se nuk di çfarë terminon. Ne kemi varur shpresat tek ata i varen nga shpresat. Jo, prokuroria këtu është në kushtet e shpërdorimit detyrës. Që do të thotë, nuk e ka bërë detyrën dhe këtu duhet futet në lojë SPAK-u. Pra, duhet kemi një hetim nga prokuroria e posaçme lidhur me këtë ngjarje. Prokuroria është nacion abstrakt, është institucion. Atje do ta psojmë ndonjë shef e arkivi ose ndonjë punojse e zyrës protokollit, ndonjë punojse administrative në nivelin. Nuk mund të japi dot një informacion një punonjës i administratës, por nuk dha urdhër prokurori për çështjet të cilat janë në hetim. Për çështjet të cilat kanë përfunduar edhe mund të jetë kompetencë, por gjithmonë me delegimin e prokurorit të rrethit. Jemi duke alutuar, po që sotria ka vajtë të marrë kopi ose dosje për kace, unë nuk e di se më duket shumë në sens kjo që nëmë dosje më ati se janë në filanë. Nga materiali, ne kuptuam që ka marrë dosje të cilat janë në hetim, nëse janë të vërteta, kuptohet, me këtë informacion që patëm. Kështu që kjo është skandali madhe dhe duhet bërë... Materiali ishte nisur nga të dhënat zyrtare që janë për cilë për këtë rast. Mirë, do të shohim se si do të vijojë nëse vërtet do të investohet SPAK-e, do të nisë hetimet edhe për prokurorinë e Beratit gjithmonë nëse ka rezultuar në këtë mënyrë që 48 vjeçari ka arritur të marrë edhe dosje të rëndësishme që janë në hetim. Duhet kaloj në një tjetër zhvillim, një ish kolegu juaj i cili akuzohet se ka urdhëruar vrasjen e bashkëshortes, bëhet fjalë për Alban Bengasin, do të rikthehet në qeli, është apeli i gjykatës së posaçme që ka marrë këtë vendim dhe do të vuajë dënimin prej 4 vitesh e 8 muaj burg. Si e shihni ju këtë? Atëherë kemi koleg, unë e njoh dhe personalisht, nuk e di çështjen që të them nëse i qëndron akuza apo jo. Është vendim tashmë. Që është një vendim i gjykatës për të cilën besoj që edhe kolegu jon do bëj rekurse dhe do ndjeki rrugën ligjore. Unë nuk e besoj që ta ketë bërë një gjë të tillë, me aq sa e njoh. Megjithatë, presim vendimin e gjykatës, po fakti që ai u paraqit, le të themi,
përpara prokurorisë, shkoi në burg dhe edhe pasi u mor ky vendim prapë është paraqitur dhe ka shkuar në institucionin e ekzekutimit vendimeve penale, tregon që ndoshta është i pafajshëm për atë të cilën akuzohet. Megjithatë, nëse e ka bërë, atëherë duhet vuajë atë vendimin e gjykatës për të cilën ai akuzohet. Kështu që ky është komenti im. Ju si e keni parë këtë zhvillim, Hamataj? Unë mbaj mend që edhe në fillim kemi pyetur për rastin konkret dhe kam thënë që nuk do të flas për aq kohë sa kemi koleg dhe që ndoj ndërtim mendimi, nuk kam çfarë të them për aq kohë sa ka fol drejtësia. E qartë. Mirë, do të kalojmë në një tjetër zhvillim. Kreu i SPAK Dumani është takuar sot me prokuroren e përgjithshme të Hollandës. Në fokus ishte bashkëpunimi kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Kujtojmë që këto ditë kanë qenë mjaft intensive për kreun e SPAK Dumani në takime, por edhe në vizita, pikërisht për të çmontuar banda të shqiptare të cilat janë të përfshira në linjat të trafikut ndërkombëtar të drogës. Ndjekim shkurtimisht një material e kthehemi pas pak në studio. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ilir Proda ka zhvilluar një takim me kryeprokuroren e prokurorisë federale të mbretërisë së Belgjikës Anne Fransen. Ky takim konsiderohet shumë i rëndësishëm për të ecur më tej me bashkëpunimin e policisë së shtetit me strukturat hetimore në mbretërinë e Belgjikës për të hetuar dhe goditur grupet kriminale, për të goditur veprimtarinë kriminale të prodhimit, shitjes dhe trafikimit të lëndëve narkotike, si dhe për të gjurmuar dhe sekuestruar asetet e krimit. Drejtori Proda i propozoi kryeprokurorës Fransen në nënshkrimin e një marrëveshjeje bashkëpunimi në kuadër të luftës kundër krimit të organizuar, si dhe kërkoi që përshtetasi shqiptar të dënuar në Belgjikë të bashkëpunohet me policinë e shtetit në mënyrë që të nisë hetimi pasuror. Kryeprokuroria Fransen uroi drejtorin e përgjithshëm për detyrën dhe u shpresë gjatë punës së saj. Policia shqiptare ka konsideruar partnere parësore. Gjithashtu shprehu përgëzime për bashkëpunimin e shkëlqyer të drejtanishëm të konkretizuar në operacione të përbashkëta dhe me ekzekutimin e menjëhershëm të letërporosive të agjensive lizbatuese belge. Dy ditë më parë, kryeprokuroria belge u takua edhe me kreun e SPAK Altin Dumani. Mirë, ndoqëm materialin në lidhje me takimin e Dumanit me prokuroren e përgjithshme të Hollandës, ndërkohë që një ditë më parë për vazhdimisht në përcjellim edhe informacione për shqiptarë të përfshirë në linjat e trafikut ndërkombëtar, një ditë më parë u bë me dije edhe një tjetër linjë e zbuluar kryesisht në Itali, por edhe dyta arrestuar në Shqipëri përmes urdhrit të prokurorisë posaçme. Sa e mundur është të çmontohen, të shkëputen këto banda apo pjesëmarrja e shqiptarëve? Tashmë Shqipëria zyrtarisht bëhet me dije nga gjitha raportet ndërkombëtare se është kthyer në një vend tranziti të drogave të forta. Jo, ne kemi qenë një vend tranziti, pra historikisht dihet që Shqipëria është një vend tranziti, qoftë për sa i përket lëndëve narkotike, por edhe për sa i përket edhe trafikut të qenieve njerëzore. Mendoj që zoti Dumani po bën një punë goxha të madhe për çmontimin e këtyre bandave, e krimit të organizuar, pra është një vullnet i treguar gjatë gjithë drejtimit të prokurorisë së posaçme përsa kohë ai është në detyrë, por mendoj që prokuroria e posaçme duhet ketë më shumë buxhet, më shumë burime njerëzore në mënyrë që të kryej një luftë frontale ndaj krimit të organizuar, sepse tashmë kjo prokurori ka hapur luftë, le të themi, apo popunon në shumë fronte për sa i përket çmontimit të korrupsionit dhe krimit të organizuar brenda vendit, por natyrisht edhe për çmontimin e organizatave kriminale, të cilat kryesisht, jo kryesisht, por shumica operojnë jashtë, por që edhe ato në Shqipëri e përdorin vendin tonë si tranzit, por natyrisht edhe për të investuar kapitalin e tyre të cilat e bëjnë në këto vende. Kështu që mendoj është dhe interesi i këtyre vendeve, pra i gjitha vendeve partnere të Shqipërisë, të cilat kanë interes, më tepër interesi i tyre është që ti sekuestrojnë apo le të themi ti presin krah për sa i përket investimeve që kanë këto banda në Shqipëri. Ne shikojmë që këtë periudhë po ndërhyjnë kemi SPAK në këtë aspekt? Po, po, ka bërë një luftë goxha të mirë. Ne shikojmë çdo ditë, kemi edhe hetime pasurore të cilat subjekteve të cilat janë dënuar apo janë pjesë e këtyre organizatave, janë në hetim dhe janë çuar në gjykim
në gjykatën e posaçme. Kështu që por mendoj që është shumë pak kjo punë, është pak për shkak të burimeve njerëzore, jo për shkak të vullnetit të Zotit Dumani. Mendoj që edhe pak kohë ka ngelur në mandat dhe ne nuk e dim kush do vi më pas dhe a do ketë prokuroria këtë ritëm që ka pasur këto kohë. Hamataj, ditët e fundit Dumani po ashtu i shoqëruar me 4 prokurorë të SPAK, siç është bërë me dije, zyrtarisht është takuar edhe me homologët brazilian, lidhur me bandat shqiptare që i kanë shtrirë tentakulat gjërësisht edhe në Amerikën e Jugut. Ju si e shihni angazhimin dhe përkushtimin e prokurorisë të posaçme në lidhje me krimin organizuar? Shkoj, që të jemi pa korekt të kjo pjesa e luftës ka shi krimit organizuar. Deri tani që po flasim, kur është po bëndë një luftë e madhe ka shi krimit organizuar, jemi ende të pjesa e Enkro Chat, apo Sky, apo materialet që kanë ardhur nga Europa. Ka pasur mundësi për të bërë më shumë? Prokuroria, po shiko, vetë prokuroria e posaçme, oficerët e policisë gjyqësore, ose PKH-ja që quhet, është krijuar jo thjesht vetëm që të marrë të gatshme disa materiale nga jashtë dhe të zbatojë këtu. Është krijuar për të bërë hetime. Pra ka të gjitha kapacitetet e dhura ekonomike, burime njerëzore, trajnime për të bërë hetime. Dhe kam përshtypjen se ky rast i Brazilit është tipikisht një nga ato raste për cilat po flasë edhe unë, pra që ka ardhur koha që mos të mjaftohen thjesht dhe vetëm me këto bisedat që na vijnë, po të bëjnë një hetim vetë nga fillimi deri në fund. Dhe kur themi nga fillimi deri në fund, duke i shkuar gjithë në Gjenes, në Zalapiku, e deri sa të vinin në Shqipëri, por keni parasysh nga Brazilia apo vendet e Amerikës Latine për të ardhur në Shqipëri, janë minimalisht 4 porte. Dhe për të bërë një hetim gjithëpërfshirës për gjitha këto linja dhe transportin drogës që bëhet në 4 porte, duhet që ta fillojnë nga Brazili dhe të ndjekin gjithë rrugën që ndiqet derisa vinë çështja në shtetin shqiptar. Dhe kam shtypjen se tani më prokuroria posaçme po fillon realisht që të bëj hetime të atilla për të cilat është krijuar. Do ta ketë mundësinë, do t'ja dalë që pra, ju referuat që kryesisht operacionet janë realizuar me informacionet që janë siguruar nga homologët e tjerë, përfshirë edhe skriptet e Sky dhe EncroChat. Do t'ja dalë që tjetë në krye të këtyre operacioneve në vijim, SPAK dhe të tjere të ndjekin? Po, shiko, për temi të tjere të ndjekin, SPAK nuk është në garë me askënd. Pra, SPAK, në kontekstin që si që kemi marë informacione nga Italia apo shtetet të tjera dhe ne kemi zbatuar atë që na kanë sjell, të jemi në kushte kur SPAK të jetë në kryet e një operacioni ku janë të përfshirë shqiptarët në kryet të bandave të trafikut. Tani më SPAK-u duhet jetë në rolin e prokurorive italiane, belge dhe franceze, që përveç se duhet të mbledhë informacion, do filloj të servirë informacion dhe shteteve tjera në të cilat mund të kenë rrjetet e tyre këto organizata që sillin lëndë narkotike. Por, a është hetim i madh? Po, është hetim shumë i madh këtu për ta bërë qoftë edhe 4 prokurorë. Sepse keni parasysh edhe një gjë, që këto 4 portet nga të cilat vijnë lënda narkotike, praktikisht e kanë më të thjeshtë të bashkëpunojnë me shtete më të fuqishme se sa Shqipëria, se sa të bashkëpunojnë me një shtetë si Shqipëria. Pavarësisht peshës, rëndësisë, seriozitetit që ka SPAK-u, nuk e di se sa do të përgjigjet thirrjes së SPAK-ut si motra e tyre në shtetet belge, italiane, franceze, braziliane, argentinase e tjera me radhë. Por në qofë se do arrijet që shtetet e tjera na shikojnë seriosisht edhe ne si shtetë që po e luftojmë pjesën e narkotikut, atëri kjo do jetë arritje madhe jo vetëm për SPAK-un, por dhe për pjesën e Republikës Shqipërisë që në fund ditës të tregojë që ka ardhur momenti që këtu po luftohet jo thjesht vetëm me këta 5 gramë që ti po arrestojmë në Burgje, por luftohet e toneladat. Qofse do të arrijë, besoj që do jetë fitore madhe jo vetëm për SPAK. Mirë, do t'i kthehemi bisedës pas pak minutash, me lejoni të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me punimet në kuvend, është ministri Ballaj që po diskuton pikërisht në lidhje me pensionet. Gjatë këtyre kohëve kemi parë takime të shtuara të kryeministrit Rama me pensionistët, megjithatë kur diskutohet dhe analizohet skema e pensioneve apo ajo çka përfitojnë pensionistët në Shqipëri, prej vitesh vetëm marrin një indeksim. Dhe buxheti 2025-s në fakt parashikon një indeksim edhe më të ulët se sa viti 2024. Ndjekim deklaratën e ministrit Balla. Do sat që janë krevati, do shtrishë dhe organin, kështu që në këtë aspekt, unë mendoj që jemi në rrugën e duhur për të garantuar më shumë mbështetje për pensionistët, por mos harroni që ju presim edhe dhe më 30 orë duhet votojmë buxhetin e shtetit në tërësi dhe 9/9 në tërësi, në 18-19 e kemi në parim,
është buxheti më i madh që ka pas Shqipëria, 8.2 miliard. Ose, po ju japë dhe një shifër që ta fiksoni, 1.6 miliard euro janë vetëm është buxheti investimeve. 4 herë më shumë se sa në vitin 2013, kur shqiptarët, jo vetëm që ju pushuan nga puna, por ju thanë që ju nuk duhet të duken i fare më në zyrat e shtetit. Faleminderit. Zonja Gjergji, pse keni kërkuar fjalën? Po jo, nuk ju referua ju, zoti Balla. Dakord, po. Atëre më falni, në fakt se Partia Demokratike i paska mësuar shqiptarët të mos paguajnë sigurime, unë e di që është një grop shumë e madhe, që për 450.000 pensionistët duhet të marim nga buxheti, por duhet ju rikujtoj që informaliteti vazhdon të mbetet në shifra shumë të rritura ende në Shqipëri, edhe në vitin 2022, dhe zonja Aderina Ibrahime, ministra juaj, ka deklaruar se në vitin 2022, 840 milion euro ishte vlera e TVSH-s e pa mbledhur, krahasuar me rreth 1.91 miliard euro të mbledhura. Pra e keni informaliteti në shkallën 44%. Prap fajin Saliu dhe ne kemi për pensionistat. Ka qenë 53 vjeç zotria që sot do ishte që është 67 vjeç në 2013. Si keni krijuar asnjë mundësi punësimi asa kategoria? Prap fajin Saliu e kishte në 2013 që nuk e punësuat ju për 10 vjet, për 11 vite. Kështu që zotri, jeni të ndershëm me pensionistët, mos u tallni me shifrat. Nëse doni ta dini, jo vetëm vaj, buka, ulliri, por edhe medikamentet e arritur shumë, Galivusmet ishte në listën e rimbursimit, e keni hequr nga lista e rimbursimit, dhe një diabetiku për ta marrë Galivusmetin sot i duhet të paguaj 6.000 lekë të vjetra. Keni hequr Kalistrën që kushton 10.000 lekë të vjetra, pra 16.000 lekë vetëm me dy medikamente. Kjo është e vërteta pensionistëve, doni të bëni më shumë. Natyrisht ne jemi bashkë me ju për të bërë më shumë, po ju nuk doni të bëni më shumë për pensionistët. Faleminderit. Zoti Sheu, keni fjallën dhe përgatitet zonja Spahiu. Faleminderit. Në vënd të zotit Sula. Me qënë se o folë për pensionet, skema e pensionet po bën kolaps. Po bën kolaps, sepse po bën kolaps ekonomia shqiptare. Sepse po bën kolaps prodhimi, sepse po bën kolaps popullësia shqiptare, të cilën ju po e detyroni të braktisi vendin. Sepse të rinë po ikin, nuk ka kush prodhon, pra pa dyshim Shqipëria po kthehet vendi më i moshuar në Europë, dhe si tillë pa dyshim që skema e pensione po bën kolaps. Por përgjegjësit, shkaktarët, jeni ju me politikat tuaja të shtrëmbra ekonomike në Shqipëri këto vite. Jeni ju me këto buxhete që sillni çdo vit, si të jenë buxhetet të planuara, dhe që nuk japin asgjë realisht në zhvillimin e vendit. Janë këto buxhete të cilat karakterizohen nga dy elementë kryesorë: korrupsioni masiv, fasada e tyre. Këto janë dy pikë synimet tuaja. Dhe prandaj vendi po bën kolaps. Ju flitni për turizmin. Po, ka pas turizëm. Sa përqind, sa ka influencuar turizmi në rritjen e prodhimit bruto? Sa ka influencuar turizmi në lidhje me rritjen e prodhimit bujqësor? Ju e dini që prodhimi bujqësor në 2023 ra me 0.5%. Pse? Sepse ju keni shkatruar prodhimin e vendit. Ju me marrëveshjet tuaja me Ballkanin e Hapur, me heqjen e taksave të servisë, ju keni shkatruar prodhimin e vendit. Keni shkatruar prodhimin blektoral, bujqësor, dhe po bëni që mos ketë njerëz të rinj që të punojnë dhe të merren, sepse të gjithë më mirë shkojnë punojnë në Greqi atje. Mbjellin edhe vjelin udhinj se sa të punojnë në tokat e tyre, sepse nuk ka interes, sepse nuk ka subvencion, sepse konkurenca e madhrave që vjen dhe për cilin nuk keni asnjë proteksion për prodhimin brenda, po i shkatron dhe po rënon të gjithë prodhimin vendas. Dhe pastaj flasim për pensionet. Ju jeni qeshak. Sa e rritet pensionet ju? 6.000 lekë të vjetra, 7.000 lekë të vjetra, sa është përqindje indeksimit? Jeni me në gjysmën e indeksimit që ka nevoj pensionisti. Jo më shkej shtes pensioni. Dhe e thoni që të bëjmë, ta kuptojmë pensionistët. Qatë si ta kuptojmë, të vdesin për buk? Kjo është parullu juaj, të vdesin për buk. Të hanë barë,
këtë da thoshte dikur, dhe ai që ishte përpara jush, nga cilit keni ardhur juve, nuk jetohet e barë. Pra kjo është gjendje reale, sepse ju keni shkatruar ekonominë. Çiko, në vitet më të mira të zhvillimit ekonomik kanë qenë vitet e Partisë Demokratike. Që nga fillimi, që nga 92-shi, shikoni sa u rrit. U rritën të ardhur për frytë popullsia në ato vite. Shikoni vitin 2005-2013, është viti lulëzimit ekonomik Shqipërisë. Është viti investimeve të mëdha. Çfarë investime keni bërë në këtë periudhë? S'keni bërë. Ku janë paratë e buxhetit? Po, janë në një vend, kanë shkuar në vend. Në 4 fishimin, 3 fishimin, 5 fishimin e çmimeve të investimeve të rrugëve për të vjedhur. Sepse buxheti juaj dominohet dhe është pjesë e korrupsionit. Dhe kjo është e vërteta. Dhe këtë duhet ta themi qartë. Pra ju jeni shkatërruesit e ekonomisë shqiptare në tërësinë e tij. Dhe mos akuzoni tjerët. Ju shikoni një përgjigje. Pse Shqipëria ka ngelë në këtë derëxhe sot? E zbrazur. Dhe ju akuzoni akoma Berishën, i cili krijoi bazat e infrastrukturës, krijoi bazat e urbanistikës shqiptare, bas si keni 14 vjetë që qeverisni ju. Akoma, do të akuzoni Berishën ju, kur ajo periudhë ka qenë periudha me ardhë të zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Edhe në zhvillimin e të ardhë, në rritën e pensionet, të rogave, që të dyfishuan dhe më tepër. Nëse ju i rrisni me 7.000 lek, 5.000 lek, 4.000 lek të vjetra, jeni qesharakë. Po se juve nuk i njeni dot, ja dini këtë gjë, sa do që përdoni fasadën. Qiko, e majta ka armë kryesore e fasadën, t'jemi të qartë. E arma kryesore të majtë së fasadën, por ka një kufi dhe fasada. Se kur njerëzit nuk kanë bukë të hanë, kur njerëzit të rinë në darkë, dhe presin çdo sjellje krej familjarit nuk sjell dot gjë, nuk ka më fasadë. Nuk ka më fasadë. Fasada merr fund. Dhe prandaj unë do them se edhe ju merrni fund në këtë mënyrë. Por ama fatkeqësisht ekonomia po shkon keq apo s'keq. Njerëzit po ikin, Shqipëria po zbrazet. Shqipëria s'po ngel më as 2 milion njerëz. Kjo është e vërteta. Dhe këtu jemi. Dhe pastaj bëni filozofi me 15 vjet, 20 vjet parë bëni me kohën më të mirë të ekonomisë shqiptare. Me kohën e rritjes prodhimit, të rritjes e infrastrukturës, të rritjes e pagave dhe të gjitha me radhë. Kështu jeni kudo, në çdo sektor. Çka keni, ku jeni juve me shëndetin? Shëndetësia sot është në pikën e hallit saj. Shikoni buxhetin. Sa e keni buxhetin e keni pas vitin e kaluar se keni në parashikim për këtë vit? Jeni përsëri në 2.1% të GDP-së. Për shëndetin. 7.08% që është nga ato direkte, që është tjetër gjë, janë kontributet. Nga kontributet direkte shkon 2.9. Ku jemi? Vazhdojmë të jemi më të varfrit në Europë. Më të varfrit në Europë. Më antisocialet në Europë. Ku mbi gjysmën e shpenzimeve e paguan qytetari nga xhepi i tij. Dhe pastaj u flisni për shëndetësi. Çfarë shëndetësi mund të flasësh në këtë gjë? Shëndetësia kërkon financime, kërkon mbështetje, kërkon të ardhurat. Mjekët që të punojnë, duan mundësira, duan të kualifikohen. Dhe prandaj ikin. Si mos ikin? Se çfarë keni siguruar mjekëve? Asgjë. Çfarë keni siguruar ju për karrierën e tyre, për kualifikimet e tyre, për zhvillimin e tyre intelektual? Asgjë nuk ka buxhetin për këtë element. Kjo është e vërteta. Dhe pastaj kërkoni të mbani një mesor, të ktheni me i bujkrovën në punë detyruar, duke i mbajtur peng diplomën për 3 vjet. Një gjë e paimagjinueshme kjo gjë. Një gjë që nuk ndodh në asnjë vend të botës. Dhe ju guxoni ta bëni edhe këtë që dhe Merhoxha s'ka guxuar, nuk guxoi ta bëj dikur. Ktu jemi. Ja, të gjitha këto lidhen me buxhetin. Kam vështirësi.